Çka do thot rregullim i çmimit të bardhave nga Ministria e Shëndetësisë? Çfarë çmimi po rregullon? Kujt? Si? Si duhet të implementohet ajo në teren? Pra, në normat evropiane të rregullimit të çmimit, zakonisht në shumicën e shteteve evropiane përdoret ajo që quhet çmimi i jashtëm referent. Me që rast, se cili shtet i zgjedh disa shtete referente për vetë vetën që të krahasohet. Edhe mënyra se si zgjidhen shtetet referente ka disa karakteristika, sepse përdoren ngjashmërit e shtetit në bazë të forcës ekonomike, në bazë të popullatës, smundshmërisë, pra ka disa indikator matës, dhe për këtë arsye Kosova ka zgjedhur shtetet referente, shtetet rajonit, Maqedoninë, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Kroacinë. Këto janë shtetet parsore, pasaj janë edhe shtetet dytësore. E kanë të rregulluar ato të këto shtete? Sigurisht, të gjitha e kanë të rregulluar. Dhe që në këtë rast, një çmim i një produkti medicinal në Kosovë pritet që të jetë i ngjashëm me çmimin e të njëjtit produkt në këto shtetet referente. Pra, krahasohet produkti medicinal me shtetet referente, pra zgjidhen këto shtete referente, merret mesatarja e dy më të lirave, i cili pritet të jetë çmim referent edhe në Kosovë. Me këtë rast, pra do të kemi çmime të ngjashme në krejt rajonin. Ashtu e kanë edhe shtete tjera në për tërë Evropën, edhe në rajon edhe në Evropë, dhe në këtë mënyrë pra çmimet e produkteve janë të ngjashme, pra me disa diferenca shumë të vogla. Dhe kjo flitet pra për produktin, për brendin e njëjtë.